Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. E dëgjoni këtë që po bëhet. Ja, kjo është. Kjo. Ja futi me muzo kameras. Erë karafila ty me çarçafe fashion të keqën mami. Ule bythkën, ule, ule, se duto. Bravo, Lucia ime. And we are ready for our morning coffee. All the family together. Forever. Da pis cappuccino me mamin e me babin. Lucia ime, i bukri ime. Da haj mish, thot. Qa cappuccino, pi vet, thot. Qo vetëm atë bishtin, aty që tunde, tuk, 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 tuk. Stay. Mirë, u mundove ma të tenden. Grazie. Unë e kam berë, që kam vendo njerë unë këtu këmbët. Kushe ka bërë? Nuk e kam berë unë akla, nuk shkëti që e ke berë. Unë kam berë. Më ke parë do njerë me kamë të lartë në makinë. Deri dhja atyri e kështu. Po nuk e ve këtu. Atere, këta behar kemi një dasëm, po e kemi një Itali. Unë nuk e vajtur kur në dasëm italiane, ti ke vajtur. Pa, është era para të për mua. Martojt një shoku i Klajdit, Klajdi shoqerin e vete ka në jug të Itali, sepse kur ishte 16 vjeç erdi lartë, edhe mori në telefon, a dërgovi ftesën një nga ta shokët që ka në jug. Kështu që është dasëm e jugut, jo i kësaj zonës jemi këtu. Ne, si s'ka... Kushe di qëfar ndryshim? Nuk ka ndryshim dasma këtu nga dasma jugut. Supozoj që ka ndryshim. Janë pak ma folkloristike, kanë qenë dikur ato të jugut, po mirë, tani janë barabartë. Po diskutoja me Kletin që orveshë njërzit këtu në dasma. Mundeni të mjipni edhe ju dhe një ide, do një nga ju që ka vajtur ama në dasma italiane. Si vishë njërzit në dasma italiane, si në Shqipëri që bëjmë sfilat mode, kush do jetë veshur ma ekstra, vishën shumë elegant, si vishën. Dijet që unë dhe mbaj shumë basic e shumë thjesë, sepse unë asë nuk e njofë kush janë ata njerëz fare. Por, më thoni po ka disa regula, ti dit, i kem në mendje. Më thoni, më jipni dhe një sugjerim, të shkoj aty të zara, të di që atë zetë, 1, 2, 3. Plus, në shkrua njësa lek hidhe në dasmat italiane, të dim. Se tush. Tu hidhe në shumë lek, sepse për shambull, shoku i Klajdi dhe në paguaj edhe hotelin, që neve nuk deshim të nga i paguaj, a tham që nuk është nevoja pa tha jo nuk bëjt fjallë dhe paguaj unë hotel. Që ti duhet të logarisës të fusësh brenda hotelin që ka paguar tjetri, edhe ushimin, edhe t'i lesh diçka e ka të ande. A shumë e vështirë të rritesh, edhe të duhet të logarisës këtë gjara. Se kur ishe vogël shkonim në dasma i din të babi, hith të babi nuk mi intereson të azja. Si bor bardha në përall. Baron të mua beti, po tani? Edhe sa ditë dorim aty? 5 ditë. Dorim 5 ditë. Dhe bajnë shumë më shumë tani. Po, edhe do më qështë të San Bernardino. Vendi, Francis Ford Coppola, ka qenë regjisti që ka kryuar filmin Il Padrino. Pse do le këshu të jenë do le si Il Padrino e burë? Pse nuk u bere mafios të kishim lek, tjetonim rehat? Jo, sono gjam mafioso, eh? A Luce, cdo gjë në regull, mami? Sa ko kam pa erdhur në të përdorurat, e sot erdha, njaftë, tham tani, e mbajtëm vetën ka që ko. Nise, erdha që nuk kam që të bëjë, edhe diçka nuk duhet të bëjmë, ta kalojmë pak ditë, no? Po. Kla, shife, mund të mblem këte që të vim projektorin. Kjo këmisha është lino, besoj se është lino, tani duhet të shikoj pak materialin. Është 100% lino, më pëlqen. E si kur të mbash vetëm për në plasht të hetë sipër, më pëlqen kjo këmishka këshu. Po këto pjatat 50 cent njera janë edhe me detaje gold, fantastike. Ka këtu edhe pjeset e tjera. Shife ku më presin këta të dalë. Të gjete? Një këmishka mora vetë në burë, po i kanë rritur qmimet, nuk do vime, 2 euro i gjysë. Nga 1 euro, jo, është exageruar tani kësi mabe. Mora të këmishkën që ju tregova, e vesh me qdoj gjash edhe një gjyrë neutrale beshë shkon me qdoj gjash. Po jo, da e tani edhe 2 euro i gjysë. Priti herë, opa. Vuoi uno o due? Dai, facciamo due. Prendiamo tutte e due, va? Come ritratto sono tutte qua, se no del liscio. Njërës, po këtheva, kam t'ju bej unboxing. Halle shumë, kam t'ju bej një unboxing, kam t'ju bej 7 milion, po nejse, le t'filloj me një. Bura, do t'i su më thosht t'jesh po duken. Kjo indjeto. E pa jo, t'esha të rishë këtu cekë, kur do i tregoj gjërat nuk e dita të duken. Kulja, hol, fillojmë të shikojmë që e kemi marë, sepse kanë shumë koqanë ati, unë duhet të fillojt i vesh. Besoj që nuk është nevoja të flasëm për bukletin që ka brenda e dim, ka brenda edhe këta e dim,
ka brenda edhe kodë që ju keni anë sa për 15 për 15% ulje. Ulja u bë vite që është me ne, nuk nxjet, nuk prish ato keka çmim me pak, nuk e ka të lartra. Domethënë, për këtë që janë nuk janë të lartra, por janë produkte super. Fillojmë të parë. Janë një palvetka me blinki blinki sipër, janë hoops, kanë një zemër sipër. Unë përgjithsi vdes për hoops. Këta e dim të gjithë. Heqim këta dhe vëmë këta të hulja se është e re. Ura. Nësë për kuptoj e zepa e ura. Kështë duket edhe e ven. Prisni ta shikajon. I like it very very much. I adoro it. Vazhdoj. Vetka të tjera. Po këto janë fantastike për në behar, no? Janë konhilja. Si quet? Konhilja quet. Guacka. Guacka. A, prisni ta vetë. Konhilja quet në italisht. E kohilja në greqisht, po në shqip guacka quen këto. Jo, bërë, e nuk quen guacka. Që du? Kështë duket edhe vetka të dyta. And now, do shkojmë të tjetra, sepse kemi marrë shumë gjara të bukura. A, këto ja ka marrë mami. Janë një palvetka të tjera. Kanë gjyrën një shile, të verdën e kanë lule. Që mami me vdes për qartë për lule, ja kam të një milione. E saj pash këto të saj ti thash, oke, këto dhe marrë, por jo për vetë për mami. Duat e japë mami. Edhe e fundit nuk është vetka, është një unaz. Me zore kam pritur këtë unazën. E kam marrë numër të vogël. Më duket 300 kam unë këtu si numër. Është një chevalier. E zjodha argent me detajet të zeza. Edhe ka një bi. Më duket që ma chevaliet më shkojnë shumë. Ose unë i kam shumë fiksim chevaliet. Nuk e di. Të gjitha linket janë poshtë. Edhe vështek. Shtëpia ime është rëmuj. Edhe nuk ka se them una në çdo video që shtëpia është rëmuj. Po shtëpia bëhet rëmuj nga mëngjesi në darkë. Pastaj na takon të mbledhëm e të pastrojmë. Vajtëm të pazari frutave, perimeve, njërë tjetë në si e patë, morëm një dy gjera. Maritje dhe dieta e re, jo dieta, regjim i ri. Edhe në regjim kam njërë njave mozzarella. Edhe sepse kam intolerancë, si thamë, më tha nutricionista që, okej, e kemi hequr nga regjim i onë, po mundemi të provojmë të shofëm si do shkoj. Të provosh të ashtë njërë në kaj që të shofët si do shkoj. Pa i pe që të frynë ose që mund ndjeshmi, nuk do e ben. Po njërë njave kam kapreze të hajnë dark, do me thënë mozzarella me domate, edhe bora mozzarella të freskëta. Në fali edhe ricotta, që do e bej tani nuk e di po diçka do e bej, se gjynaf, për të edhe nuk janë. Po, qajre mirë, mbajnë. Këtu kemi pjepra, unë vdes për pjeprat. Qalqini është mirë, po vdes për pjeprat. Më përqenë shumë to. Kjo nana i vend të obor i vetë, të orto i vetë, i mbjën të vetë, këshu që besoj do jenë mua. Duket shumë ersirë këtu brenda, okej. Pastaj morëm qep, të hudrat i ka shumë të mira, i janë të freskëta. Speca që t'i vem të salatat. Kastravec, mori këto frutat klejdi që nuk e di që janë. End of course, domate. Këtu kam vajtur 15-30. Edhe sepse më pyetët shumë, kjo është aplikacioni që unë e shënoj gjithë hargje tonë. Budget, finance. Kla mozzarella sa beri. Allora, lere këta të thanë. Ta hedhë gjithë këta aty. Qar? Jogurti. Se e mirë. Si e mana të tjene. E ty? Bet pisë kjo nuk e shef. Nga kjo, pra ndaj nuk e presa të. Përnuar pak si shumë se gjetë skontot, apo në duke të mundur? Gjetë, në këta periud nuk ishën filluar qa skontot. Nuk du të ullin të thash edhe i herë. Nuk du të ullin fitime. Kuba, endi manjana. Përvojme dhe këtaj që përste të avim për të larë. Një këmish e thjesht, të kuptoni unë dhe brenda. Pa bluz nga brenda, ose dhe vetë mërë babanjo, kuptoni, e shumë flowy, super, nga materiali më pëlqeve, më shumë se ishte 100% lino. A, që kam këtu kartën, po kartën ku prodhët mozzarella që blevëm, e kjo dhe i përtullar, kjo bluza këtu qërë është nuk po kuptoj, kla, kjo bluza këtu qërë është, po, kene një të zez një javë aty, ajo aty e zeza, nuk e di qërë e ke.
Ndërkohë që unë afom, bletë turu mujën e madhe, po presim të nabajnë edhe makaronat që pahajnë, juve shikoni qëfar bëra dje. Sepse sot që është dje, vendosa të ikë në këte dyqanin që quhet Pepco. Unë e dëgjova për herë të parë, nga Eliana. Kishte hapur kjo në Athinë, më mbajti Eliana me mamin që blevin gjëra për shtëpinë shumë të lira. E më dërgon Albion në apartje, më thot, shife këte dyqanin re, më tha ka shumë gjëra të lira, më tha hidhi një sy mos kesh aty. Edhe e dini çfarë kishte? 25 kilometra janë. 30 minuta makinë, 34 minuta makinë janë. Desha të shkoj una sot, te sot. Që kam hapur videon, se tani jemi te dje, kush kuptovi, kuptovi. Kisha sot Klajdin në shtëpi, edhe nuk kemi çfarë të bëjmë, edhe thosh, shkojmë Pepco. E kush ke skeçat bash, shkojmë Pepco. Kishe ndaj propozim më të mirë ti? Për ne të dy jo, për vetëm ti me kisha, sa të desha. Çfarë? Ah, ty në televizor, si zot një. Mua më the që nuk do në të rishë në televizor, më the do në të bëjmë në i gjë. Po, ashtu thash. Bravo. Rova, që ba në haraj këto kote fundit? E, këto kote fundit si shumë po në hapë punti. E si shumë po ben sikur nuk do në të bëjë gjërat që duat bëjë une. Pepco time! Ndërko koha, në mes të korikut, qeshorit, qarë jemi tani se di qa muaj është. Thoni ti jetë problem kjo gjë që unë gatroj muajt, se edhe shkurti ne ngatroj me shtatori, në korikun me qeshori nuk e di kush është. E mbaj me në që kur isha e vogël kisha bërë test për autizme dhe nuk kisha. Më doli që nuk kisha. Për këto, nuk janë shenjat të mira me sa shofë una, të ngatrosh ka shumë. Edhe ditët e javës i ngatroj, në përgjithsi një lemsh. Ema in paradise, përveç se janë të lira, ka edhe skont. Shif, një euro i gjysëm. Sa të bukura këto që të vesh ato. Sa e shpera, ku ja ka çmime? S'ka çmime, nuk hash në skont. Jo, ja këto janë çmimet, ja një euro i të dhjetë. Një euro i të dhjetë. Po një këshu që ven ujtin, po nuk e di të marrë këta, apo të marrë këta, që ka ka pakun si për me dru, nuk e di. Edhe këto që të vesh ku e di un piperi go njërën tjetërën shumë të bukur atë organizosh. Do e mirja këte, po nuk ka këte. Këtu do duhet ishte një këshu. Kuptoni që ven këtu brenda ku e di un uj njërën tjetërën, po ma më pëlqen kjo. Edhe kjo është vetë një e prishur, e ka vetëm një. Këto shportët, kjo që është me madhja është 10 euro. Po në them të marrë këte që të vete banja, që të ve brenda linës, ku e di un rojtëse, gjërat të këtila, kjo është me 5. Qërë është ajo? Për me luajt. E, do në të marëm? Sa kushton? Luajmë, se do një herë. E, duhet e të luajmë, e? Kallën pa kohë. Një të këtilë më duhet për këpucët se me shprishur ajo që lajk këpucët. Më duhet një pishinë, thoni ju. Kjo është edhe family. 38 euro. Pa është për 4 veta. Pjata shumë të bukura. Qenë ka edhe me ullje 3 euro kjo. Ka e roba fix, fix i Primark. Po, më lirë se Primark. Fashion abot. Gjithë këto vetë ka 2 euro i gjysë, dërsa këto këtu që janë më përbehar 4. Gjeta napka të këto gjarat e bebave dhe janë vetëm 2 euro i gjysë, janë e të barda, unë i dua për vete, nuk i dua për bebat. Nuk kam bebë, nuk jam shtatzane. Gjeta napka, po i kërkoja, ka shko, 2 euro i gjysë. Janë për beba, po ne s'kemi bebë, mos kemi raka. Ha, burë, je kontent të tani që hargjove lekë, je lumëtur. Më doli pare edhe kjo Odie Store, edhe më ka spamuar TikToku, çdo ditë më spamon TikToku. Ushime, ka budalliqe amerikane, snack, këndë, nuk e di çfarë. E themi ty mbrenda të shohim çfarë ka. Të harxojmë lekot, se s'dim çfarë të bëjmë me jetën tonë. Ja, ka Coca-Cola të çuditshme, ka pije Chupa Chups, lipstick Cheetos. Vallaj, për këto jam kurioze, do desha ta provoj një. Po shitet me pako kjo? E, po. A, edhe këto i kam parë në për TikTok amerikane, si kam provuar do njerë. Nuk gjeta takis që desha, te kjo Odie Store. Do të provoj unë njerë njetën ti me takis e njerës, nuk i kam provuar, ato blu që të shofë po do mbet që a blu. Gjeta këta, Kinder Cereal. Peta. Edhe, gjeta dy budalë. Pashe dyta. Shife? A, dy. Qarë? Wow, shikoni. Vim bëjmë foto. Ash gjithë kjo pjesa me lule djeli. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Gjeta këto, e dini që e ba, e ka fshon këta edhe ka. Mora dy, ku do në t'i provojmë? Jo, do bëj shpise dhe ke blus të bardhë. Ta të shof, ta prek. Që hapet me këte, jo. Jo, jo, e ka fshon. Po, me atë plastike, më qatë? Po, e ka fshon me këte! E ka fshon edhe del likuido! Edhe e thith direkt, e pin!
Do ta provojmë në YouTube apo në TikTok? TikTok. Janë këto rrugica tani. A është kjo rrugë dy kalimshe tani? He zot. Thjesht këto budallalliqet para se t'i fusim gojë do i lajm mirë mirë. Kaq nga un, po ju le me Angelën e të ardhmës. Falënderojmë Angelën e të kaluarës. Kështu që pet kohol i kis. Morëm dy thika, për çfarë arsye? Për të njëjtën arsye që çdo njeri në këtë botë merr thika. Po vdes, mora këtem, është karafa. Fitoni që ven ujtin këtu brenda njerën tjetër nuk e mëra për ujtin a i shumë, edhe për ujtin, po ja që për ujtin. Kam par një recet si bet sangria, sangria ashtu si e piva në Kanaria. Sangria e bardhë me fruta njerën tjetër edhe do desha ta bej idealisht këtu, ta kem sangria, në këndoj e mora. Mora edhe këtë për në banj, edhe kjo më duket 5 euro ishte. 5 euro ishte edhe kjo. Kështu që shikoni ishin çmime shumë të arsyeshme. A mora këtë lajm shishet. 1 euro gjys. Mora këtë që un like pucët me këto, se më ishte prishur doreza asaj që kisha. Mora këtë që fut brenda xhaketa njërin tjetrën që ti çoj lart te papafingoja. Ishte 1 euro 80 kjo. Pak lajdi këto, varse, edhe ishin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, co, 4 euro i gjysëm. Më lirë se të Ikea, kështu që i mora. Mori klajdi këte, e që dhe të luajmë, 7 euro e ka marrë këte gjen. Shpresoj të luajmë, edhe mos kemi arxuar 7 euro të. Morëm një shishe, këta i mori klajdi, që ju thash kisha më shishe në ti me klajdi nuk ishte të vejtan që të bej atem. Ujtin me polase, kështu që e mori ka ket. 5 euro kjo. Napka, e di në kur mund të sëmuresh, të ngrejë temperaturën edhe pa kufull, edhe me kokë, ose nuk e di unë që... Po e përgjë shumë arsye përdore napka. A, mora këto palutat, për vrapi ka marrë shumë, sepse janë sportive, brenda kanë streqe, edhe si kur janë këshu të lejta, këshu nuk e 7 euro ishin këto, nuk ka bosha, a që ishin, edhe të fundit, dy pjata, ishin shumë të bukura këto pjata, 5 euro njera, bowls, e në Shqipë si mund të quhet bowls. Pjatë për salat, nuk e di. Unë për salat e mora, sepse kemi vetëm dy të bardha, që i kemi nga Zara, e kemi vetëm ato të dyja, kështu që po e hangrem drek, edhe nuk i kemi lartë, për darkë nuk do i kemi bolë që të bëjmë salat, edhe shikoni sa të bukura janë, ka këte si tip forme brenda, si tip dizajnë, nuk e ti që ata quaj, e shumë estetik. And that's all from Pepco, të gjim vendin e këtyre. Hangre pive, ka e dorora flesh gjumë, të shlodesh, no? Ka një letër këtu. Unboxing, ja kam treguar edhe në Instagram, po jo të gjithë kemi Instagram, kështu që po ja tregoj edhe këtu. Porosita për sëri atlete nga Jolie. Faktikisht fillovi porosia për Clyde-in, se deshte Clyde-in një palë në balance që nuk ishte, mori këto. 550. Po, e ka lexuar si për që është modeli 550. E di tani, po mirënim që po mirënim, po s'mirë edhe një palë, gjynat është. Se pun gjeloso, gjelo gjeloso. Mora këto një balance. Do më thosh ke gjatë një palë kam, po këte, me këte tonalitetin e gris e kisha, nuk e kisha. E pas se pas të zholi, thosh, unë dua këte. E jam e se mu që të marrë të tjera. Të zholi të gjitha produkte të arrinë nga UK, janë të gjitha originale, për këte, mos kini me la garanton Angela, arrinë me kutin e tyre, ja edhe kutia e në balancave të klajdit, edhe kini aty pa fund gjera, kini roba e kuce, çanta, portofola, do t'im bajë këshu forever and ever. Sa po e laja? Sna qa në koka.
Plus deshat prek një temë te vlogu. Nuk e di po e keni par videon e Wenxhit, po nuk e keni par, unë do ja u le linkun e videos ta shikoni që ka më shumë detaje. Jeta ka edhe momente të vështira, Wenxhi me familjen e vet po kalon një nga këto momente të vështira, babi vet ka një sëmundje shumë të rëndë. Edhe do deshat ju ftoj të gjithë ju që keni mundësi të ndihmoni, sepse ka nevojë për ndihmën tonë, sadopak që të mundeni. Domethënë sikur 20.000 veta nga 1 euro të mund të jipnim, do mlidheshin 20.000 euro. E di që të gjithë nuk kemi mundësinë më të madhe ekonomike, e kuptoj këtë pjesë, prandaj them që sado pak dikush nga ju të ketë mundësi ekonomike, po të kishte dhe dëshirën të kontribuonte, do jepte një ndihmë shumë shumë të madhe, më të madhe se ajo që mendon, te një person që ka vërtet shumë nevojë në këtë moment. Shpresoj dhe uroj që babi Wenxhi të bëhet mirë, edhe ta kem për shumë shumë vite pranë familjes. Yo yo yo. Ingrediente per sangria. Yes, we are gonna do sangria. Morale të cao pëllore. Tomanium, purgatorio, janë të preferë, është apulloria ime preferuar in all around the world. It has doppio caramele. Edhe, mora, lule shtryde, një verë të bardë, pinot grigio, amita ananas, banane, mango, mita portokal, limon. Të gjitha këto bashkë me kullore 35 euro, do me thaj nuk e di, më mirë kishim bajtur të apinim jashtë koktejlin, na doli më shtrejnët në shpit. Ten, do e vem pak tani në freezer, vem edhe amitat këtu, I love cocktails. I love sangria. Kemi edhe pizza, ne? Kështu që sangria me pizza. Plus, e shikoni si më kanë bërë të shkretat. Edhe këtu, më kanë masakruar, më kanë masakruar. Pak gjel. Po. Shikoni, këtu kam një koleksion me lule. Obviously, not të mijat. Nuk janë të mijat. Do i mbaj këtu për do një javë, dy javë, diçka e këtil. Do më thash kush njëri të besovi të lule të veta. Vallaj të njëjtën pyetje bëj edhe una. Shpresoj, të shkretat mos vdesen. Historiku im me lulet nuk ka qenë shumë I mirë deri më sot. Do shohim, pasi kjo gjë mund të ndrojë. Njeri u bën evolution. Eh? Se lule se kam këtu në kuzhinë, pa I dalën edhe të reja. Kalbura janë këto fragola. Qa, pa më merë, si le këtu? Ja, Sofia! Jesu, Angela. Frutat që preva, banane, mango, pjeshk, limon, lule shtryde. Se mos na këtë ngrirë vera edhe I hava tani. Ja, nuk ka ngrirë. We are okay, we are ready to go. Buri ndërko vajti të marë edhe pizzat. Tani flasim, kështu ka lezet. Ta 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 ta! E bëra, edhe pse nuk ja u tregova, sepse e bëra TikTok, e në recetën të TikTok-u. Ti që këto qkue, edhe tani do vëm një gotë. Ta provoj se e kam bërë. Qa jam bërë, këtu orë ta, ja dagu. Kam frikë që dhe e derë, dhe orë dagu. A, kam fruta këtu, do vëm nga këto që më kanë ndjelur. Mango, shtry dhe lule. Do ti një gotë. Po, jeta, kesh po pres pizza. I'm so happy for my creation. Nuk po kuptoj për deshte pak më shumë suko. Jo, shumë e mirë, pjetë me pips kjo. Kjo e hedhur pizzën të karigja, pra. No, me vaj të karigja. Më shumë suko. Deshte më shumë suko apo më pak? Më shumë. A ta pra të thash edhe unë duket që deshte pak më shumë amita. Më jetë shumë vera. Pri të vemë që kemi suko. Pak fare këtu edhe vine gjithë këtu. Është më mirë me më shumë suko. Po prapë ndirej të veja, që se no nuk qëhet që veja. Jo, duhet të ndirej të qik veja, po. Më njës nga dita tjetër. Nuk e di si ka mundësi, por në darë kam fjetur me dritare në dhonës të gjumit të mbyllur edhe mbuluar. Ishte aq freskët në darë. Klajdi ka ikur të aeroportin Milano për të quar një person, një familjar. Kështu që dhe bim kafe në vetë kësot, presim të biburi pas taj. Nëse aji besoj kur të këtë dhe dojtë jafuz do një orë gjumë se e zhuar herët.
që ju thash që do parosisja skincare korean. E bera, pako jari i ti, edhe erdi ora më në fundi provoj. Janë nga faqja Skin Korea. Kishte marrë Eliana nga faqja Skin Korea, edhe ngelli tepër e kënaqur, më tha që ju pastrua lëkura fare. Ok, unë s'kam puçra që të më pastroj të lëkura, kam problematika të tjera, plus jam e fiksuar me skincare. Nuk kisha marrë kurrë në jetën time skincare korean, është hera e parë që po provoj. Brenda gocat të vejnë edhe një letër që të thon të gjitha hapat që duhet të bësh, hapat e ditës, edhe të gjitha hapat e natës, kështu që për një njeri është fillestar, tu sqaroj çdo gjë, çdo produkt edhe rradha se si duhet përdorur. Keni edhe këshilla të tjera mbrapa për t'ju ndihmuar. Shumë cute nga ana e gocave kjo gjë që kanë menduar të bëjnë. Edhe do ju tregoj sot çfarë do përdorim tani që u lavesh, pastroj gjërat t. Për si skincare korean? Pse është bërë nami me skincare-in korean? Sepse femrat koreane kemi parë çfarë lëkure kanë. Kujdesen janë zakonisht për lëkurën e atyre, duket sikur thuaj se nuk plaken kurrë. Prandaj të gjithë duam të dim sekretin e atyre, prandaj të gjithë po mundohemi kthejmë vëmendjen tonë tek këto si produkte. Plus koreanët e skincare-it atyre përdorën teknologji shumë të avancuar, por që produkti të jetë edhe gentil me lëkurën. Nuk do t'ju tregoj të gjitha sot, do t'ju tregoj sot ato që do përdor sot. Unë fytyrën në këtë moment e kam larë, kështu që do kalojmë te toneri. Toneri është një hap që për shumë njerëz duket sikur është diçka plus te rutina tyre, por në realitet unë këshilloj ta keni gjithmonë te rutina juaj. Sepse toneri përgatit lëkurën për të gjithë skincare-in, domethënë është hapi i parë që ti bën, edhe lëkura pastaj përfshin çdo produkt që ti i ve më vonë, shumë më mirë. Kështu që të gjitha kremrat që ti do vesh më vonë te lëkura jote do jenë shumë efektive. Toneri që kaq shumë desha të provoj është nga marka Corks, Centella Water Alcohol Free Toner. Si e patesh alcohol free, domethënë nuk e riton fare lëkurën sepse nuk ka alkool, edhe kjo ndihmon shumë me skuqjen e lëkurës, si mos e keni lëkurën të kuqe. Unë skuqem këtu shumë. Nuk ka erë, do me thënë që nuk ka fare fragrancë brenda, nga momenti që është edhe alcohol free, besoj që nuk do duhet të kishte fragrancë. Do t'ju them edhe që duhet të keni shumë kujdes kuj porosis një skincare-in tuaj korean. Sepse skincare korean është pa fundi replikuar, do me thënë egzistojnë replika, që replika janë produktet që nuk janë originale, që nuk janë produar në Korea. Ka pa fund të replikuar, akoma edhe në Amazon kanë gjetur, kam parë goca italiane që kanë provuar nga Amazon e kanë gjetur edhe nuk ishin originale, prandaj duhet të keni shumë kujdes. Te Skin Korea që i gjeni juve që jetoni në Shqipëri, garantoj unë për gocat. Do me thënë, para se të fillojmë të lojmë bashkëpunimi, pyeta, edhe çdo gjë është në rregull, gocat i blejnë të gjitha produktet nga distributorit oficial, kështu që mundeni të jeni rehat, keni marrë një produkt shumë të mirë po morët me Skin Korea. Tani po pres pak të thajt kjo. Do vazhdojmë me vitaminë C. Ju thash që po më mbaram të vitaminë me C, edhe mora një të re, edhe mora këta vitaminën C nga Purito. Shqipe si ka erdhur, është këtu e mbyllur, edhe ka këtë aplikusin. Pure vitamin C, sepse ka përqindje shumë të lartë të vitaminës C. E shkoni, është sigjiluar, është mbyllur. Dhe në kapakun, vitamina C ndimon për hiperpigmentimin. Këto njollat që kam, ndimon shumë edhe të eliminimi shenjave të aknëve. Jo, kam thënë nuk ekziston produkt magjik, nuk do ikën direkt, nuk do ikën brenda një dite, as brenda një jave. Unë kam vite që përdor vitaminën C, edhe akoma e shoh hiperpigmentimin këtu, por nuk është fare ashtu si ka pas qenë. Ju kam folur pafund herë për vitaminën C, ju duhet. Vitaminën C edhe pim si kokër për lëkurën tonë, patjetër që duhet ta përdorim edhe si serum. Vitamina C ka këtë vetin, sidomos por nuk keni filluar ta përdorni, që të jep një si tip pickimi në fillim në lëkurë, jo pickimi, do me thënë e ndje në lëkurë si serum, sepse është i fort, bën vërtet punë. Ka ingrediente aktive brenda, po të jep pak fare, një diçka që është pak fare dhe ikën, mos ju bëni merak, po pas të fillova të keni një orë që ju përvëllon lëkurë, apo ju kuret mund të keni do një loj alergjie, prandaj edhe të shilloj që produktet, kur nuk i keni provuar për herë të parë, t'i aplikoni njërë në një pjesë të dorës, të shikoni si të reagoj lëkura aty, pastaj ta vesh në fytyrë. Vazhdoj me Corks. Advanced Nail 92 është një krem hidratues me ekstrakt e kërmili. Tani nuk e di si ta them këtë gjë. Kam dëgjuar shumë herë për këtë lloj kremrat. Okej. Okay. Nuk kam provuar kur në jetën time. Jam shumë kurioze ta provoj sepse është me jark kërmili. Në Kore njerëzit i marrin kërmillat edhe i vënë si fytyrës që ato të hecën. Edhe kjo është e sigjiluar. O, shumë gjeli kjo! Prap nuk ka erë, nuk ndje asin lojere, nuk kam fragrancë produkte. Do filloj me gjithë të sasin e madhe këtu sepse është gjunaf. Duhet ju të regoj pak e shikoni si bën kremi. Me bëjmë këshu, ndimon në riparimin, në rigenerimin, për sëri, po doni të hiqë në shenjat e akneve, ndimon pa fund shumë jargët e kërmilit në shenjat e akneve, po për shumë plumping. Arrit të kuptoj që tani që kjo do bëhet një nga kremrat e mia të preferuara. Ndërkohë i vjen në përvente sepse duat ju bëjë ndonjë unboxing shumë estetik, këndeande.
Do kalojmë te kremi syve, edhe ky është me kërmil, është Snail B Ultimate Eye Cream. Shik. Me kërmil, sepse ndimon shumë të rudhat e të shenjat e ekspresionit, ka të njëjtë konsistencë pak a shumë duket, me atët të kremit hidratues, uneve edhe të pjesë e lartë në syrit. Më kishin dal edhe ca puqra këtu, edhe këtu këtë javë që kisha ciklin, dhe jam gato hormonale, të shpresojmë të zhdukëm sa më shpejt. Edhe e fundit, si mund e muna të fokusim të një pjesë skincare-i pa patur një krem dielli. Me filtra minerale, pa tjetër që ka se PF50, është vegan edhe është në form stick. Filloj me rutulojmë këtu poshtë që kremi të dal. Është ka që vockel që ti mund të fusësht në çantë, ta kesh gjithë kohën me vete këte. Bravo Angela. Është një krem diell më i koncentruar. Kur ti ve kremin e diellit në dorë, duhet të vesh një sasi të madhe. E ti je i sigurt për sasinë e madhe që ke vënë në fytyrë edhe ke mbuluar çdo gjë. Derisa me këtë, sepse nuk e aplikon në dorë, po aplikon direkt kështu në lëkur, je i sigurt që e ke kaluar në çdo vend me të njëjtën sasi. Në më thënë jo më shumë këtu e më pak këtu. Nuk le fare shenja të bardha. Zero shenja të bardha. E kaloni normalisht në të gjithë fytyrën, edhe te pjesa e syve. Nuk e harrojmë kur pjesën e syve. Jo, këtë do e kem me veten në çantë. E produktet e skin Koreas do jenë me ne për shumë kohë, ma përqevan që të aplikimi parë ja zakoni shumë. Janë diçka krejt e re. Kremat e djersën. Do merrem pak edhe me lëkurën e trupit, vetëm pa kremra njëra tjetra. Dua të blej një, si quhen këto? Kto, një body spray që u fiksova. Të Victoria's Secret, se kjo që më ka ngjelur është me xixa. E nuk dua tani ta përdor për gjithmonë këtë me xixa. Ndërkohë po luaj këmbët me krem. Hallja, shumë nuk dua të jap 20 e ca euro. Çu kushton ato të Victoria's Secret? Jo se janë shtrenjt. Prisni, një sekond. Jo sepse janë shtrenjt, po sepse të dy ato që kisha bler unë body spray nga Victoria's Secret, i kisha bler në outlet me ulje dhe i kisha marr 12 euro njërën, nga 22-23 që kushton në dyqan normalisht. Kështu që tani në behar vin edhe uljet, edhe neve tani në behar fillojmë të shkojmë në për to outlet cut. Kam shpresën ta gjej atje dhe ta marr atje. Me bluzën ti me minxë. Dë marrë të pi molers. I kisha marrë nga Greqia këto. Edhe akoma s'ka skaduar. Faktikisht në të shtatën. Do me thënë tani yri muaj, tani për skaduar. Janë me diçka peshku, me omega 3. E dini qarë, ta marrë në klarë që ta presin po kanë grenë, sepse rrë të vajtur një gjysë dhe unë ha në 12 e gjysë, po e presë, po në pasë e kanë grenë, e unë po e presë kotë, që që të shofëm që të bëjmë. E ke ngren bukë ti, ke ngren drek? Jo, nuk kam ngren. Do vish në shpi të hajmë, të të presë, që do në të hashti? Ndjama me gjarë u mek. Hello, buri! Shka të mirë. Thank you very much, you are so beautiful beach. Beautiful beach. Beach. Kemi bërë cëp cëp ka djetë të hajtë. Në rekord që të fundi ofë po të njëtë mua betë. Këtë di pëse rje justifikojmë. Më marrë gjithë më këtë voglën që është 1,20€ diqka e këtil me mishpule. Rallë herë do marrë diqka ndryshën nga kjo. Edhe fruta të ndryshme. Kjarë ke foshëm. E klinën ofti të bare, kjo dhe Do ikëm të Lidli, nuk kemi qatë bëjmë e jetën të në. Bëjmë me gjenë tate? Pse? Në të edhe shpenzit. Do i bëjmë benzin? Po. Mira, më po, marrë në tina. Në bëj pak të më kontenti dhe, këna se sa shqiptarë këtë në aeroport. Shumë, plot. Me vërtet? Ku po shkonin shqipet e mija? Shqipri. Shqipri? Kam pa i vëmë benzin makinës që në 14 shkurt që ishte Shën Valentini. Kam frikë dhëmë nge liderës në dorë. Ritakojmi në basë shumë kosh. Erda kërësisht sepse në kam baruar karta higjenike. A, fantastike zjedhja ime të viktu të djelen. Qa do të blejnë usja tani? Shife me njyra, ja, si stili që ke, të reja, t'i veshësh për përdit shmëri. Të pëlqenë? Shumë. Janë të leta këto. I do një palë. Jo, po ka edhe qorapet e abinuara. Kërëjtë, këto janë të lezeqme faktikisht. Këto janë super soft e këto janë eko. 2.99 e 3.99 apo është 2.99 e 3.99 me lira fiton. Krisin të ndecë këtë dritën ledin këtu. Kartë higjenike. Mora, sepse gjeta.
0.99 cent këto. Këto më kujtojnë në e gjithë fëmirin time. Nuk besoj se dej hajti qisha, po i mora. Mora avokado sepse tani me salatrat që kemi, kanë brenda edhe avokado, salatrat që kemi tani do ja u tregoj. Nuk do ju tregoj kuantitete, sepse ju kam thënë kuantitete. Bazojnë nga një njeri te një njeri tjetër, janë ndryshojnë shumë. Po do ju tregoj pak a shumë ingredientet që kanë te salatrat e mia të beharit. Kështu që mora avokado sepse këto i preka ishin edhe të bërë. Shpresoj të jenë të mira brenda. Ja, kjo për shembull duket që s'do jetë mirë. Një bareta. 1,20€ miku petllat, sepse këto që janë proteike, me proteina brenda, janë më të shtrenjtë. Po mami ka vënë te regjimim, se si tham, un kam shumë mungesë madhe proteine, sepse un nuk ha mish, peshk ka këto gjëra. Edhe harxhon 8€26 për këto. Kla, do më bësh kafe? Jeti afër makinës. E, tani do largojmë dek në banjë. Duhet të marr një shportë edhe për këtu, si e shikoni. Zamka? Zamka tjetër? Bra, na, s'na kejto, na. Ke duhet dhe një herë me këto? Jo. Lojtëm, do likojmë shia në balkon, po flisnim, i tham hajde zbrisni të pim një kafe, zbritën ishin këtu, nuk ju hapa që tani kom shi, kam tham dhe. Edhe përinim pak me ata deri tani, e tani do shofëm nëj film? Po, do hajmë. Nuk më hajmë. As mua, base do një cop kastraveci do marrë të ha, të më freskoj këshu pak. Do s'ti kastraveca? Si të gatua nusja. Se se ke pjekur këtë. Në të në të zej? Ishte e hidhur. Intervist. Për ku e ke rrugën nesër? Sicilie dhe Kalabri do bajk të javë. Pak turp të vjen? Për qa që punoj? Jo, që shko në Sicili pa mua. Qa të bajtën e? Ti, ik puno, mua më lera të të bej plash, oqe, oqe, oha, ha. A të thashet? E, po tani e dje që zbeshe. Të thashet? Po e dje që zbeshe, i më theshet. Që ishte përgjigja jo? Që nuk bajtë, ja. Unë të thashet? Ta thashet, ta thashet. Atere, në ti me vete rë babanjo nuk të marrësh, se përshkom për puno. Ja thaj nuse shpak? Po, në fundar, gëzë tani doli banjo. Mos më afro shumë kamerë. Më pëlqejnë skenat kështu si mi bën ti, ja, kështu mi bën ti skenat, kështu do t'i bëni dhe ti. Sidomos kur haj bukë. Të një deklarat tjetër? Je më e mirë për zot. Faleminderit që më duro. Çfarë do të sjellësh nga Sicilia? Do të sjell çat kesh qefti. Kanoli. Dua me ricotta e me portokalle me çokoladë çaje. Okej. Mirë, më gjes. Po ikëm të pim një kafe me burin para se të nisë. Ora 7:30, kam marrë edhe mëngjesin tim me vete. Ke marrë libër të lexosh, si çuni sofistikum. Me një fabrikë që tregti nuk do të ja di fa. Ciao ciao buri. Ciao ciao. E shikoni sa shumë dritë ka kjo dhoma në mëngjes. E kam ngritur e tendën edhe hyn gjithë dielli këtu. Po kjo ndodh vetëm oraret e mëngjesit që kemi diellin ande. Pastaj dielli është o ande ose mbrapa. Edhe nuk e gëzoj shumë gjithë këtë dritë që futet këtu. Unë mëngjesin këto orare, çora nuk e ka vajtur as tet akoma që ta dini, është kaq herë. E jam në gjum, nuk rrit të gëzoj diellin në studio. Lushe je dakord ti, iku babka jote na la. Ca më ngrin atë për panicën as toti. Ca më ngrin për panicën as toti. Fustanin, sepse më pyetët shumë që vesha në Toskana. E kisha blerë në Pulember. E kisha blerë në Greqi kur kisha vajturirë në fundit e rënë në parafundit. Dhe me thënë dimër ishte kur vajta edhe bleva. Por jinte super në trup, ishte shumë i bukur. Kemi tika në supermarket. Shpia është bosh. Me që jam zyar herët, them t'i që këto punët. Sepse prenontova edhe apuntament, ik të posta më vonë, kam të dërgoj një pako, një shitje vintet që bëra. Dhe le të fillim ditën kështu me produktiv, me që u zyam herë. Qelsat e shpis i morta? Apo kyqa ja shpis tani me duart e mia? Jo, i morta. Nga ve klajt i dje, po unë dojtë asil më për para këta.
integrale, sepse i gjeta edhe me ullje. Para zukine, kungulleshka, qumësh kokosi, sepse do bëjmë smoothie. Kam filluar të më pëlqejnë shumë këto baretat fitness, që janë me banane, shumë të shijshme. Edamame! Kjo këtu është edamame, unë nuk e dija çfarë ishte, e mësova, do e provojmë. E kam ngrënë, kur kemi vajtur në sushi, e kam ngrënë brenda në poke. Kuskus, thjerza, grur, edhe kinoa. Mora makarona integrale i gjeta prap me ullje. Burger spinach, djath pa laktoz. Qiqra, karota, limona, peanut butter. Kjo ka proteina brenda edhe kam brenda në një smoothie. Tono për salat, morize me top mua. Ushim për qenkën. Kam marrë dhe du koli me ujë. 54.40. Edhe nuk gjeta tahini, sepse ka tahini në këtë dietë. Duhet të shkoj në supermarket tjetër, nuk e di ku do e gjej. Nuk gjeta valeriana, sepse realisht nuk e di në çfarë forme duhet ta marr atë valeriana. Nuk kam kuptuar. Duhet t'i dërgoj një mesazh nutricionistes të më thotë. Edhe e treta që nuk gjeta edhe fundit ishin barbabietole. Ajo gjaja e kuqe që më pëlqen mua shumë, po që kur e han të del çiçi kuq, po ishte duke ngrënë i bëf të mirë. Do bëj kafen e dytë tani, derisa të shkoj ora të ikte posta. Edhe lash aty te balkoni un ujrat e gjeta gjithë balkonin tim plot me tharime. Edhe e kam par burin e komshies time te kati dytë që shkund bulesën e tavolinës. Edhe nuk është hera e parë që po e gjej plot tharime, sepse po tihet hera e parë to haj më njerëz janë hajde s'ka probleme anje. Ash hera e 10 e 20 që po e bëj. E gjithmonë nuk flas, e sot thash vetes basta. Shkon në psikolog që të heqësh këto gjëra, edhe ti vazhdon të thua vetes basta, mos e thuaj gjë do të turpër. Unë do të turpërojmë, ata nuk kanë kulturë që të arrin të kuptojnë që nuk hidhen tharimet ashtu poshtë. Unë duhet të kem turp, t'ia them. Jo e fratello, ata të kenë turp. I shkruajte një mesazh i thash, ju lutem shumë kujdes pak me tharimet. Sepse i gjej balkonin tim plot gjithkohë. Shofëm tani. Sepse ajo si komshie, për gjën më të vogël vjen edhe ulëret, për gjën më të vogël ulëret, nuk flet, nuk ta kërkon në mënyrë gentile, në mënyrë të edukuar, në mënyrë që dëgjoj sepse kjo më dha pak bezdi, po keni mundsi. Jo, ulëret, bën si kafsh. Një herë kisha lënë pa dashje derën e hapur, nuk e kisha vënë re, pa dashje derën e hapur, ata aty jashtë, edhe erdhi këtu i razilës edhe ulërisë. Unë kam fëmijët në shtëpi, edhe mund t'i hajtote, ti lë derën e hapur. Unë nuk e si thash, ik pirdhu, nuk më intereson çfarë thua, thash, më fali, thash nuk e kam vënë re. Ajo derë është edhe pak e prishur. E shtyn edhe hapen, duhet ta shtysh me forcë që të mbyllet. I thash, më fal, do mundoj mos e bëj, më nuk e kisha bërë, nuk e bëra pas ta fat. U lëriste. Edhe unë, flegjuma ande, edhe më mblidhe miza e mirimanga ande, për bukën e asaj nuk them, jo. Like, ba, sta. Dhe ikëm të qoj me këtë pakon. Diku këtu prap kamera hyri në slow motion. Si, qysh, tek, nuk e di pse e ka këtë si opcion kjo kamera, më ka lodhur, por tani do keni shumë skena slow motion, kështu që ose do ju flasun, ose do ja u lethë thjesht me muzikë, se nuk kam çfarë tjetër të bëj. Faleminderit. You got me feeling like a firebolt, high in the sky, looking like a thunderstorm. Mbarova punë shpejt e shqyrë që kisha prononcuar sepse ishte gjitha jo radhë. Tu po ju thosha që do ikte kopi, do bëjmë turin e supermarketeve sepse dua të shoh po do gjej aty valerianën apo tahinin apo atë tjetrën që nuk gjeta. Crazy.
ka gjë më të mirë se sa të shoqërosh shiun me vdekur. Pa dalë vlogu i njerëz nga youtuberave të mia të preferuara greke, edhe është edhe një orë, edhe është edhe travel vlog që janë të preferuara të mia, kështu që do shoh ata që e kam nisur, ta kshoj te minuti deri ku kam parë. Na muzikë me gjithë bluzat që ndron burim për një javë, pantallona 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 janë të burit tim, po, pastaj të mjet janë këtore, ja, këto bluzkat, ato aty, një fustank, edhe një palxhinks. Po. I mbarova rrobat, kemi edhe këto të tjera, janë të gjitha të palosura, të ekurosura, të bëra tu. Yeah. Conscious. Sa pas që kam filmuar gjithë ditën me slow motion. Po më vjen ti çaj. E kam seriozisht, po më vjen ti çaj. Po më vjen ti çaj. Realisht u mërzita shumë tani që e pas që kam filmuar gjithë ditën në slow motion. Detyrimisht do jem për shumë skena, e shumë gjëra nga ato që ju thash. Edhe isha shumë e lumtur sot që isha kaq produktive gjithë ditën. Gjithsesi diku këtu ndër hyle edhe vendi shihemi si gjithmonë te video e radhës. Mua është edhe një miz aty. Po, do më nxjeta.